Nën organizimin e rabitas dhe këshillit të muslimanë të Britanisë së Madhe, të dielën në Londër u mbajt konferenca me lider nga tërë Evropa dhe religjioneve të Britanisë me temën ruajtja e pluralizmit fetar dhe pranimi i tjetrit në komunitet. Pjesë e kësaj konference ishte edhe një delegacion nga Bashkia Islame e Kosovës, i përbërë nga dekani i Fakultetit të Studimeve Islame, Islam Hasani, shefi i kabinetit të Miftiu Tërnava, Besim Ehmeti, si dhe kapelani i FSK-s dhe imam Agim Gashi. Ky takim u konsiderua i rëndësishëm dhe historik nga drejtori i zyrës së Rabitas për Mbretërinë e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Muath al-Almri. Sekretari General i Rabitas, Dr. Abdul Kerim al-Isa, në fjalën e tij u fokusua në rëndësinë e bashkëpunimit ndërmjet religjioneve në përgjithësi e në veçantë ndërmjet liderëve muslimanë. Ai foli për rëndësinë dhe objektivat e Kartës së Mekës, të nënshkruar në vitin 2019. Abdul Kerim al-Isa ftoi të gjithë të pranishmit që të thellojnë edhe më tej bashkëpunimin për të mirën e përgjithshme.